Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të gjitha falëndrimet, lavdërimet, adhurimet tona tek Allahu Azza wa Jall. Ai është i vetmi që meriton të adhurohet. Elusme Allahun e madhnuar të na mbron, të na ruan nga çdo e keqe, nga çdo devijim dhe lejthitje. Sikur që lusme Allahun Azza wa Jall që salavatet dhe selamet të jenë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Takojmë sonte të vëllezër të nderuar në takimin e radhës me temat e caktuara, ku jemi duke vazhduar me mësimet dhe ato pika të cilat do të kemi ecur më herët dhe do të vazhdojmë me to me lejen e Allahut Azza wa Jall në lidhje me një temë që kemi filluar më herët. Normalisht tema që jemi duke folur që sa kohë rreth saj ka të bëjë me realitetin, natyrshmërinë dhe gjithë ato që kanë të bëjnë me konfliktin mes njeriut dhe shejtanit. Një konflikt i hershëm që ka filluar me fillimin e njerëzimit dhe një konflikt i cili nuk do të merr fund përveç se kur të merr fund njerëzimi në kësaj bote. Andaj ky është konflikti më i hershëm dhe konflikti më i gjatë që ka zgjatë dhe do të zgjatë ndonjëherë në jetën e njerëzve në këtë botë. Kemi kaluar përgjatë derseve tona me disa tema të ndryshme që kanë të bëjnë me këtë pikë, ku kemi trajtuar natyrshmërinë e këtij konflikti, pastaj kemi trajtuar çfarë kërkon shejtani për njerëzve, do të thotë çfarë synon ai të përfiton prej tyre dhe pse i urren ai bijtë Ademit, pastaj mjetet dhe metodat që ai ndjek për të luftuar bijtë Ademit dhe për t'i bërë për veten ato pika që ai synon, dhe pastaj kemi kaluar tek aspekti që ka të bëjmë me neve, që ne si besimtar çfarë duhet të bëjmë në raport me këto sulme, me këto çytje, me këto vezvese dhe ato shtyllat mbi cilat ndërtohet lufta e besimtarëve kundër shejtanit dhe kundër idhtarëve dhe pasuesve të tij. Sonte mendoj që me këtë temë me këtë ligjëratë të sotme ta përfundojmë këtë cikël të këtyre ligjëratave që kanë të bëjnë me këtë temë. Andaj personat kanë përzgjedhur një rezume të asaj që kemi folur deri më tani. Por jo rezume të fjalëve që kemi thënë ne më herët, por jam munduar të përmbledh disa fjalë nga selefi, nga të parët, të cilat do të flasin dhe na mësojnë neve se nga cili ata e kanë trajtuar këtë problematikë dhe si e kanë zhvilluar ata këtë betejë kundër shejtanit dhe gjithashtu disa pika tjera që kanë të bëjnë me ato që kanë kaluar. Do të thotë në qoftë se do të kemi mundësi që derset e kaluara ti trajtojmë apo ti konsiderojmë më tepër të natyrës teorike, atëherë ky sonte është natyrës praktike. Dhe normalisht ne si musliman jemi të obliguar që të konsultohemi krahas dhe pas konsultimit dhe kthimit tek fjala e Allahut Azza wa Jall, fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kemi të obliguar pasaj që të konsultohemi edhe me përvojat edhe kuptimet e të parëve nga sahabët, nga tabiinët dhe nga ata burrat e mirë që Allahu xhallahu ala dëshmoi për sinqeritetin dhe devotshmërinë e tyre. Prandaj edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përfituar nga përvojat e vëllezërve të tij pejgamber më herët. Edhe këtë e gjejmë në Kur'an, por edhe këtë e gjejmë edhe në hadithe e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E për mos ta zgjatëm në këtë pikë, e dini shumë mirë udhëtimin e pejgamberit alayhi salatu wasalam në Isra dhe Miraj dhe takimi i tij me pejgamber që ka qenë dhe konkretisht takimi me Musa alayhi salam, i cili ja jep një këshill Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe kjo këshill vërtetohet pastaj shekull pas shekull se ka qenë në vend. Nëse Musa alayhi salam kishte përvojë me njerëzit dhe kur kuptoi për obligimet e shumta që Allahu xhallahu ala i ka obliguar këtij umeti në lidhje me namazin, i tha ktheu tek Zoti yt, apo dhe kërkoi
nga ai që tua lehtëson njerëzve nga se nuk e durojnë dot. Andaj u kthi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe në bazë të përvojës së Musa alayhis kërkoi me izbrit namazet jo 50 po të bëhen 5, nga se Musa alayhis i kishte provuar njerëz, e dinte shumë mirë se njerëz nuk e bajnë dot një ngarkesë të këtij lloji. Gjithashtu edhe të tjera sa Allahu xhallahu ala kishte ngushëlluar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam se kjo është rruga e tërshme kështu, e kishte ngushëlluar me pejgamberët e mëhershëm dhe me përvojat e tyre me popujt e tyre. Andaj në qoftë se këtë kemi parasysh, mendoj që çdo kush prej neve është i pajtimit se ata që më shumë i kanë luftuar me shejtanin, ata që më tepër mi kanë udhëheqë betejë kundër tij, madje kanë arrit në këtë luftë grada të larta, janë të parët tanë. Për ka e dim që ata kanë luftuar më shumë se na, e dim nga se shkallët e devotshmërisë që ata i kanë arrit, nuk kanë pas mundësi të arrijnë atje pa lufta të rrepta mes tyre dhe armikut të tyre, nga se nuk lënaj aq lehtë me u ngjit dikur në shkallët e larta. Madje sikur se ka thënë Ibn Qayyim rahimahullah, lufta në këtë rrafsh me shejtanin, me nefsin, i ngjan një kodrë të madhe ku njeriu domosdoshmë duhet të ngjitet në atë kodrë. Apo dhe pas asaj kodre është rrafshina që kërkohet ai mesin të. Andaj ka thënë Ibn Qayyim rahimahullah, në majë të kësaj kodre është një thyrrës që vazhdimisht bërtet dhe vazhdimisht dekurajon dhe vazhdimisht frikson njerëzit, mos u ngjitni se do të vriteni, mos u ngjitni se do të posoni, mos u ngjitni se do të dështoni kështu me radhë. Thotë Ibn Qayyim rahimahullah, ai njeri i cili i përgjigjet thirrjeve të këtij do të kthehet, nuk do të mund ngjitet kurrë. Nëse ai që i injoron këto thirrje dhe i shpërfill dhe me stabilitet dhe përqendrueshmëri dhe guxim të madh ngjitet, do të merr vesh në fund të majës atje se s'ka qenë kurrë të përret se friksim, ndërsa pas të friksimi s'ka pas asnjë realitet apo. Andaj fakti që ata janë ngjit në majët e devotshmërisë, fakti që ata kanë prek në majët e adhurimit ndaj Allahut azza wa jall, jep të kupton se ata kanë zhvilluar betejë të rrepta me këtë armik dhe që pastaj janë ngritur ato. Prandaj ata janë, nëse kam të ta quaj kështu, generalat e kësaj betejë. Ata që do të kanë arrit shkallët më të larta që ka mundsi dikush të fiton në lufta që i zhvillon me armikun e tij apo. Dhe nëse e konsultojmë trashëgiminë e tyre që kanë lënë vëllezër në këtë drejtim, librat e dietarëve, do të vërejnë se shumë kanë folur për këtë punë. Saqë të jap një përshtypje sa ata ditë për ditë diçka ka vonë me këtë punë apo. Atë shumë kanë lënë pas vetë lidhur me këtë betejë, me këtë konflikt, me këtë çka ka të bëjë me këtë, do ty të jap një përshtypje se ata ditë për ditë janë marrë me këtë punë apo. Nuk ka qenë ky preokupim i tyre sezonal apo kohë pas kohe apo një herë në vit apo një herë në jetë kështu me radhë, por ata e kanë kuptuar se kjo betejë është e përditshme dhe çdo ditë kanë nxjerrë nga një përvojë të re në lidhje me këtë konflikt. Ditë për ditë. Sot e kanë kuptuar një gjë të tillë kështu, e nesër diçka tjetër kështu me radhë dhe pastaj tërë këtë na kanë lënë neve të transmetuar në librat e dietarëve. Andaj është e pamundur krejt fjalët që ata i kanë ndërmi përcjell. Po mendoj mbrana një ligjërate sikur se është kjo, madje edhe po të ishte me epizoda, me cikle nuk është e mundshme këtë përmend. Mirë po, unë i kam përmbledh prej kësaj, do të thotë pasojë që ka qenë e mundshme të përmbledhet, i kam përmbledh një 7 fjalë të parëve ta, që janë të ndryshme ndërmjet vete, por trajtojnë të njëjtën temë. Do të thotë i qasën nga kënde të ndryshme, por e trajtojnë të temën e njëjtë. Por e intereson veç nga kurreshtja me kuptu se qysh ata kishin me na kallzu neve për këtë përvojë. Po të ishte ndokush i tyne, apo me dërgu ata dikan për i kohërave të tyre në kohën tonë. Edhe me thonë shkanin që shekull, shkanin që të vend, edhe do muslimani jë mbledh dikon jënë të interesu me ditë, qysh ju ja bëshit me shejtanin. Apo, dhe paramandaj dikush për tyne ka ardhë, po të lezon të ashty, këto 7 porosit të atyre që ata ne i kanë dërgu neve. Edhe pse thash, janë të lloj-llojshme. Normalisht, nga se kjo është përmbledhje e asaj që kemi kaluar në 9 takimet e kaluara. Do nuk është sefte që po flasim për këtë punë. Prandaj do të bartemi nga tema në temë, apo do të bartemi nga përvoja në përvojë. Nuk do të jetë një renditje sikur se na mësu, e kapëm në temë dhe deri në fund shkojmë
tu e kry, nuk është kështu. Sonte nuk është kështu. Sonte është përmbledhje e tërë asaj që kemi thënë deri më tani, që të jetë një rezume e përgjithshme, por jo nga fjalët tona, por nga fjalët e të parëve tonë. Besoj që është e qartë fillim ta dimë se ka po shkojmë, andaj mos ndodhë që ndoshta të hutohemi, e pse tash pikë kësaj teme dolim këtu. E pse pikë këtu të po kthejmë këtu? Nga se thash kjo është përmbledhje e asaj që kemi thënë deri më tani. Çdo sen që shkurtimisht sonte përmendim, është përmend në mënyrë të detajzuar dhe zgjeриmisht në takimet e kaluara, andaj në dëshmëria e takimit tonë sonte është përmbledhje dhe përmbyllje një teme që kemi trajtuar gjatë 9 javëve me radhë ato. Do gjatë 9 derseve me radhë. E para që të filloj me të është fjala e një prej dietarëve të vjetër të selefit, e ka pas emrin Hajlan ibn Farwa. Ka qenë dietarë të njohur pse shumë për njerëzve nuk e dinë emrin e tij apo. Kam përgjithësisht flas, do të thotë për fjalën e tij që të kuptojmë se ata në kohrat e mëparshme çka kanë konsideruar që ka qenë goditja më e rrezikshme e shejtanit kundër njerit. Ka pas goditje ndryshme, apo e ka godit dikon nga kjo, mirë po me bëme vetë dikon për të parëve atje. Gjitha kjo të rrezik është kjo, rrezik kjo. Po ju, çka e keni pa më të rrezikshme për juve? Çfarë ka qenë? Cili armatim apo cili batalon kur e ka përdorur shejtani, çaj ju kanë më rrezikshme? Që aty keni pas frikë më shumë. Kjo është pyetja që na po ja bëjmë aty. Thot ky njeri, thot wajadtu at-taswifa jundan min junudi iblis qad ahlaka khalqan min khalqi Allahi kathira. Thot nga përvojat e mia dhe përvojat e të parëve kemi gjetur se fjala do ta bëj, do të ndryshoj, do të bëj tauba, do të kthehem, do të me këtë ushtar të pamposhtur, thot ky djeri, iblisi ka shkatruar nga krijesat e Allahut të shumt. Në këni ka përvoj në këtë drejtim dhe thot kum pa që shejtani po prish nga kjo derë, edhe kum pa ka i prish nga kjo derë, po nuk kum pa që i ka prish njerëz më tepër se nga dera do ta bëj. Dhe të gjithë na jemi dëshmitar të këtij dështimi këtë betejë, apo sa punë kemi filluar nga pak ose kena pa ndërmend me i fillu, dhe kemi qenë në kulmin e ambicjeve dhe në kulmin e vendoshmërisë që do t'ja fillojmë. Mirë po, ne kemi mbyt këtë ambicje me fjallën dota. Do të filloj, do të rregullojmë, do të lexoj më shumë Kur'an, do të lexoj më shumë hadithe, do të falem më tepër, do të bëj teube, do të. Thot ky njeri nga përvojat e kaluara, po thot. Ata e kanë pa dhe e kanë vrejt se fjala dota është ushtari më besnik i shejtanit kundër njerëzve dhe bijve të Ademit. Prandaj, na duhet ta kuptojmë nga kjo vëllazër, sa ata na thojnë neve, sa më tepër na thojmë dota. Apo aq më tepër imi duke u mposhtur përballë sulmeve të armikut tonë të përbetuar. Prandaj, shtyrja e veprave të mira, shtyrja e pendimit, shtyrja e mësimit, pa arsye fetare, pa qenë i angazhuar me ndonjë adhurim, është normal duke fal farzën e akşamit me thonë do ta fali sunetin posa ta fali akşamin. Kjo është normal, nga se s'mundesh duhet me kryer jetën ku. Mirë po, ku ndodh gabimi? Duke mos qenë i angazhuar me një adhurim, duke mos qenë i angazhuar me një punë dhe për srahati nga kuhalir thosh si të përfundon kuhalir do të bëj një punë tjetër të mirë. Është e pamundshme. Prandaj ta luftojmë shejtanin duke e luftuar fjalën dota. Ta harrojmë fjalën dota. Do ta bëj, do të kthehem, do të pendohem e kështu me radhë. Pra ai që ka ndërmend me bëni një punë, e fillon tash ose e vendos tash. Në qoftë se e shtyr, atëherë ti po i lën armikut tën apo po e afatizon armikun tën që të ketë kohë të mjaftueshme me ta mush mendjen për mos më e bëu. Andaj pëlqen një shembull një hoxhë përmend për njëri që ka pas një jetë, kanë dëgjuar në xhami që ka nevojë për me dhon për nuk të Allahut azza xal. Ka qenë një projekt që muslimanët kanë pas nevojë. Edhe ai ka pas do parë në shtëpi, edhe ka vendosur ka po shkoj në shtëpi, ti marr për shembull 10.000 euro, edhe ti do për këtë projekt ti ndihmoj tes Allahut azza xal.
Apo duke shku, mirë po s'ka vendos më një herë. Apo ka thonë veç shkëti të shtëpia të marr. Që ka veç kjo hapësirë, pe xhamisë dhe në shtëpi, sa ka ndikuar atë. Duke shku të shtëpia i ka rënë mend, po ka dalë i jap 10.000, po rrimën e ki pa paguar atë. Mandej këta e ki pa bo, mandej me po mu të dash, po mu të smu thmija, qa po, du me li bërsh. Duke shku, ka ra në 2.000 atë. Në 50.000 ka ra në 2.000. E ka pas frikën, kur ka mi të banesa, apo, i ka thonë grusë, gjumi ato 2.000, pejsnalti, se boni erdha nalt, as 200 sjesin ato. Në shkallë me mund gjitë, det nalt kër shkan, edhe që ato shkojnë ato. Prandaj sare këna vendus dota, dhe sa nalt e puna për me bo, s'ka met as 10% apo 5% i asaj puna. Andaj dua të them që Allahu xhallahu ala na thot wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-samawati wal ard. Shpejtani Allahu xhallahu ala, nxitani, ngutuni tek falja e Allahut, nxitani tek tauba, tek përmirësimi dhe nxitani ka xheneti Allahut që gjërësia e tij është sa gjërësia e qeve dhe e tokës. Andaj sa më pak kohë i japëm shejtanit, apo që të vepronaj mes vendosës dhe veprës, aq më produktive do t'jetë vepra. Sa më shumë t'i jap afat, ati duke u mendu a ta bëj a mos ta bëj, aq më tepër ai ka mundësi që ta zbekët ambicet tënde dhe normalisht pastaj të mbetet vetëm në mendje si një përjetim i këndshëm e pa ta pas njët po që meta ato. E pa ta pas njët po që meta ato. Andaj çdo kush prej neve, unë besoj këtë xhami që sonte na mbledh këtu, çdo kush prej neve ka së paku ka një apo ka dy përvoja të hidhura me shejtanin këtë drejtim apo. Besoj që çdo kush prej neve e ka kaj përvojë. Mos thon më tepër 2, 3, 4, 5 e kështu me radhë ato. Andaj çdo kush prej neve tash kujtohet po valla po mbien mend një herë pa ta bën jetë, po gjet që kjo ma ka bëu apo. Po gjet për çisoj deri i mërzu apo. Andaj ky njeri thot, nga përvojat e tyre, luftave të vazhdueshme me këtë armik, ky njeri thot e kam gjetur se ushtari ma besnik, ma idin i iblisit kundër njerëzve është fjala, do ta bëj, do ta dho, do ta ndreqi e kështu me radhë. Kjo është ajo që do të më thonë për sefte, fjala e parë. Kësilla e dytë që na vjen pyetja është e ndërlidhur me një, më thonë, strategji të vazhdueshme që janë munduar ata selefit të parët, janë munduar vazhdimisht ta avancojnë këtë strategji të luftës kundër shejtanit dhe kanë kërkuar çka më shumë të godet ata. Do të na mësojmë çka më shumë të na godet neve prej tij. Dhe e pam se shejtani më shumë na godet me fjalën dota. Mi pa ata se kanon veç ato me gjujt. E këta kur kanë dash me ja kthy, çka e kanë pa që është më e fortë kundër tij aftën? Atëherë në këtë pyetje na përgjigjet Sufjan al-Thauri rahimahullah. Nga adhurues të mëdhaj dhe nga dietarë të njohur, apo thot Sufjan al-Thauri rahimahullah në lidhje me këtë përgjigje, në qoftë se domon Hajlan ibn Farwa na tha, cila është më e fuqishmja e shejtanit kundër neve, apo atë Sufjan al-Thauri na mëson se cila është e jona më e fuqishme kundër tina atë. Thot Sufjan al-Thauri rahimahullah, "Laysa shay'un aqta'a li dhahri iblis min qawli la ilaha illa Allah." Thot Sufjan al-Thauri rahimahullah, nuk ka diç që e thën në kurriz më tepër iblisin se fjala la ilaha illa Allah. Në shikoj ata kanë ditë ku e thën kurriz, ku e thën krye, se luftu kanë vazhdimisht dhe kanë provu. Ta kanë qenë në konflikt të vazhdueshëm, andaj kanë hulumtuar. Çka e dëmton ato më shumti? Apo çka e vron ato më shumti? Çka e thën ato më shumti? Sikur se njëri kush me një armik apo thot ku më e gjuaj që më shumë më vra. Apo ku më e prek që më shumë ti dham. Prandaj ata e kanë pas këtë armik dhe kanë kërku në çka e godet më shumë ti ato. Andaj Sufjan al-Thauri rahimullah na thot, në qoftë se dëshironi që më tepër mi ta dëshprani, ta thani në kurriz iblisin, atëherë merrni me fjalën la ilaha illa Allah. Kë nuk është me e thonë këtë fjallë, por merrni me thënë e kësaj fjale, merrni me kuptimin e kësaj fjale, merrni me studimin e kësaj fjale, merrni me dijen që u asil kjo fjale, merrni me kushtet e kësaj fjale, me veprën e kësaj fjale e kështu me radhë. Andaj më shumë ti shejtani thehet dhe gjynjëzohet atëherë kur veprat tona, atëherë kur fjalët tona,
Atëherë kur me një fjalë e tërë jeta jon apo është e kanalizuar përmes fjalës la ilaha illallah. Çfarë nuk kupton kjo vëllazër? Sa më shumë dije për fjalën la ilaha illallah, aq më goditje e ron për te e iblisit. Sa më dije e zbeht e kësaj fjale apo rehabilitim më i këndshëm i iblisit dhe kujdes mos me e godit atje ku i dhem ato. Për këtë arsye edhe shumë është e thjeshtë. Kur ka qenë duke vdekë Ebu Talibi, këta dim këtë rast. Ebu Talibi u kon të vdek dhe ka pas qef që me i pajtu akrebat Kurejsh në zvete. Ka qenë të koka i tij apo Ebu Gjehli, Ebu Sufjani, njerëz të mëdhej të Mekës dhe në anën tjetër Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. I ka thonë Ebu Talibi, po ky nipi jam, s'po lyp për ju e diçka shumë përveç një fjalë për lyp me e thonë ata. Një fjalë veç për lyp me thonë. Atëre ka thonë Ebu Gjehli ka thonë, kelime, një fjalë, 100 për i thojë, veç në të nalet mo. Ka mënu Ebu Talibi se u rahatu, dhe me dek, pa zheg, i pajtaj. I ka thonë, thuja u nipi jam, thuj që po lipi ty në ato. Ka thonë pejgamberi s.a.s. Kulu la ilaha illallah tuflihu. Thuni la ilaha illallah ndash në me pështu. Është ngrit Ebu Gjehli në mënyrë demonstrative. Ka thonë la në kulu ha e beden. Se në Allah ka më beta, apo si ka mësu që është duhet. Ka thonë kur se thojmë, kur nuk e thojmë, një fjallë. E ka kuptuaj që ka i bjenë me thonë la ilaha illallah. Andaj këti shejtani që u dokë, se ka shejtan që dokët edhe ka shejtan që nuk dokët. Ebu Gjehli u kom për ati që shiti që dokët. Si ka thonë la ilaha illallah, ka lëviz mërana me herë, ka në kur nuk e thojnë apëta. Prandaj, edhe kër i kam lidhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Safa, kër ju ka thonë, me bova kia mi ju thonë une, se masë i kodrë është dukar një armik, mi ju shkatrua, mi ju luftu, ambesani, i ka thonë, wallahi ma gjerreb në alejke l'kedhi bekat, kur së në mësumë në rajti, po që është besojmë, ka thonë, thuni la ilaha illallah, se Allah më ka që mi thonë, ka thonë, aspatet e tërpun, pos më në amledh për këtë farrana. Në fjallë la ilaha illallah ka qenë gjithmonë, therë në fytin dhe në syt e armiqve të islamit edhe të udhëheqit të kësaj armiqësie iblisit. Për këtë arsye sot vllaznia apo edhe sot të gjithë ata që nuk ja duan mirën e islamit, apo të gjithë ata që nuk ja duan mirën e islamit, janë në gjendje të gjejnë kompromise dhe marrëveshje me çdo lloj rrezimi islam. Çfarë do koftaj? Përveç me një lloj rrezimi s'un po bin tamam atë. Ai që po udhëheqet me fjalën la ilaha illallah. Këtë lloj tjera ban mi apo dishur ato. Mi pa ato rrezime, ato lëvizje që janë të udhëhequra nga kuptimi la ilaha illallah, nga fjala la ilaha illallah, nga ngjallja e tauhidit në zemrat e njerëzve, kjo është therra. Apo dhe kjo është ajo vrima që pozojnë të vazhdimisht, s'po mundën që ato me të i kalu optën. Për këtë arsye, kështu i ka eduku pejgamberi në sahabët e tij. Ka filluar me la ilaha illallah dhe ka përfunduar me la ilaha illallah, ka filluar me fjalën la ilaha illallah dhe ka vdek duke i thonë la ilaha illallah. Prandaj, sikur se thonë dietarët, ajo gjë që njerëz kanë më shumë të nevojë për ta, më shumë të gjendet natyrë. Apo për çka kanë nevojë më shumë? A për oksigjen a për ari? Për oksigjen, çka ka më shumë natyrë? Oksigjen a ari? Oksigjen ka më shumë. A kanë nevojë më shumë? Apo a kanë nevojë më shumë për ujë apo për diamant? Për ujë, andaj ujë ka më shumë. Çka të kem nevojë më shumë, çato ka më shumë. Çato e ka pa Allah xhallahu ala. Ajo që ka luks është edhe ekzistimi i tij është luks, nuk është shumë i madh atë. Çka i bën kjo? Nëse këtë natyrë që ka, e këthen tek islami, ato që ka mas shumë të kena nevoj, mas shpesh të gjindet në doat e pejgamberit e sallallahu. A ka fjallë që mas shumë se fjallë la ilaha illallah përmene në doat e pejgamberit e sallallahu, s'ka apëtë. A në shkjo që mas shumë të duhet, kejtë tjerët pasë janë para la ilaha illallah, ose mas la ilaha illallah, ose të shtuara, ose të munguara, mirë po, në gjoma një dua, apo, që mungon fjallë la ilaha illallah. Ose me këtë kombinim, la ilaha illallah, ose spaku me këtë kuptim. Të rallën, gati s'ka apëta. Gati nuk ka apëta. Prandaj dhe më hanë, aja që mas shumë të kemi nevoj, mas shumë të gjindet apëta.
Për na tregu Allahu xhallahu ala se pa këtë fjalë nuk mundeni. Pa kuptimin e kësaj fjale nuk është e mundshme me ecë, nuk është e mundshme me qenë stabil, nuk është e mundshme me adhuru Allahun xhallahu ala kështu me radhë. Andaj thot Sufjan al-Thauri rahimullah se ajo që e thën kurrizin e shejtanit është la ilaha illallah. Prandaj sa më shumë merresh me këtë fjalë, me kuptimin e kësaj fjale, me praktikimin e kësaj fjale, me këtë çka ka bërë me këtë fjalë, veç me thon la ilaha illallah, apo sa më tepër je afër kësaj fjale, aq më goditje të fuqishme ti i drejton armikut tonë. Kjo është ajo çfarë na e tha Sufjan al-Thauri rahimahullah. Mirë, shkojmë te e treta. Dikush mendon, thot po ka plot njerëz që la ilaha illallah, po kanë deviju, kanë shku. Pse ka plot njerëz që e din që shejtani është armiku i tyre, pa patën të ngu. Pse a thu vallë ta njerëz bin këtu aftë? Pse njerëz e ngujnë shejtanin? Pse njerëz bëhen ushtar të tij? Tu e di që kanë armik, pse? Në këtë përgjigje na përgjigjet kush? Ebu Sulejman ad-Darrani, një prej ulemave të mëdhtë të tabiinëve aftë. Thot ky njeri kështu aftë. Kjo është përvojë e madhe jetësore që ka thënë ky njeri aftë, nëse mendoj mirë për këtë fjalë. Do të thot Ebu Sulejman ad-Darrani. Çdo njeri ka dështuar dhe ka devijuar, sikurse për shembull thot Iblisi, e Karuni e Belami, personazhe të zymta të historisë së njerëzimit ato. Iblisi dihet kur është. Karuni, njëri që Allah i ka dhënë pasuri u çu pesh mësani. E Allah tani e ka shafit në tokë me gjithë pasurinë e vet. Belami, një njeri që është përmend në disa prej transmetimeve të israeliatëve se ka qenë adhurues i Allahut azza xal dhe ka adhuruar Allahun xhallahu ala, por fatkeqësisht në një kohë caktuar ka dalë në shesh e prishta e tij dhe ka rënë zinafta. Nga adhurimi i madh i Allahut xhallahu ala. Tash kur të qysh ky njeri 50 u falë rënë zina qysh bën vakia kjo punë? Qysh ky njeri kaq shumë bën opet qysh ndodhi kjo punë? E kjo na përgjigje Ebu Sulejman ad-Darrani apo. Pse ka ndodhur kjo punë? Thot kjo s'ka ndodhur me këta illa an asla niyatihim al-ghish faraja'u ila al-ghish. Thot kjo ka ndodhur për shkak se esenca, pejmbrana e qëllimeve tyre ka qenë mashtrimi, me rreth hallku. Ata për jashtë, këtë që ka mu për jashtë, s'kan pas përshtim adhurimin Allahut azza xal. S'kan pas përshtim madhnimin dhe ngritjen e amnestit, po kanë pas përshtim që përmes veprimeve të jashtme të përfitojnë autoritet, të përfitojnë pozitë, të përfitojnë parë, diçka përmes asaj që ka njerëz mendojnë se këta janë të mirë, këta bubrezën sta shkelin atë. Po këto se kanë pas pimrana kanë pas një të pist tjetër. Edhe pse veprat e jashtme kanë pas të pastërta. Dhe kur kanë deviju dhe kur janë buhur, thot Ebu Sulejman ad-Darrani, janë kthyer te esenca, kurrë s'kan ndodhur tjetër atë. Kurrë tjetër, veç janë kthyer origjinës. Çu sot janë kon gjithë, po ju se keni ditë atë. Prandaj mos u habet, me mënyrë e çysh kë ka një dallim madh mes asaj që është brenda dhe asaj që shfaqet jashtë. Andaj për të ndihmu këtij njeri që po na bën këtë këshill dhe për të thonë që mirë e kiti na mund shërbej me hadithin e Abdullah ibn Mesudit që thot hadithi i gjatë në fund thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe njeriu në vazhdimsi bën vepra të banore të xhenetit. Ky është transmetimi i Muslimit, ndërsa tek Abu Davudi ka ardhur njeriu në vazhdimsi bën vepra të mira fima yabdu linnas që shu duket njerëzve, ju ai që xhenet li, neve na duket që në xhenet shkoj kjo ato. Thumma yasbiquhu al-kitab, pastaj del shasha që e komrana. Apo fa ya'malu bi'amali ahli an-nar, dhe pastaj vepron me veprat e banorëve të xhenemit dhe hintat. Që kjo është se Allahu xhallahu ja pa fat njerëzve. Allahu e sheh çka kanë zemrat e njerëzve, edhe pse ata po mundon me i rrejt njerëz në emrin e Zotit. Në qoftë nuk pendohen, nuk kthehen tek Allahu xhallahu ala. Se Allah ja fatizon, ai bën hur mas një javë, jo vallahi, ka njerëz mas 30 vjet i ka bëhur, mas 50 i ka bëhur. Mirë po, njerëz i ka mashtruar Iblisi, apo shë mirë po ta çet.
Edhe kësaj pigra, edhe kësaj përshkan mirë. Kush më thot? Mos më naptan, se Allahu xhallahu ala ti jep sabër. Allahu xhallahu ala ka min sabur, po të thonë Allah ka i dërueshëm, duran Allahu xhallahu ala. Mirë po, në qoftë se në vazhdimsi nuk vedisohesh, nuk kthehesh e çet të mbrëmshmën për jashtë, për me pa njerëz se kush e ka atë. Allahu na fal. Që kjo është më e keqja, vallahi për ata që njikin iblisin atë. Që kjo më e keqja. Ka se ka njerëz që për jashtë bëjnë vepra të këqija, apo po mbrana nuk kanë sherr. Allahu xhallahu për shkak të kësaj mbrëmshme, apo i udhëzon dhe i bën që me i lon këto punë të këqija, që ajo që është esenca atyre me i pa njerëz, këta që sot janë ata. E disa jo u bën të kundërtën ata. Allahu na rujt, Allahu na fal. Pa ka pas njerëz që kanë ecën këtë rrugë vëllazni. Ka pas njerëz të cilët kanë shkruar libra për me mbrojt besimin islam ata. E kanë shkruar libra për me mbrojt këtë, kanë folë ata. Mirë, po nuk është ndan nga zemra e tyre dashuria për dunja kurrë ata. Me përvoju për këtë botë. Dhe kur nuk janë pendu, dhe kur nuk e kanë luftu këtë dijen të mbrëmshme për të përfituar nga dunjaja, apo në momentin e parë kur është afër dunjaja, e kanë qit ahiretin për dunja dhe kanë vdekur në kufër. Allahu na falë. Ka raste kështu apo? E ti mos kujto që kjo rastisht është. Mos kujto që kjo Allahu xhallahu ala dikujt tu shku për smarrike, për rrafshike të shku për një rrëzu. Ja, ty tu ka dukë që pas rrafshë është apo? Allahu pe imat është i thon ka rrëzohesh i apo? Po s'ka ngu apo? Pe imati ka thon ruju. I po s'ka ngu. Ande Allahu xhallahu ka qit për jashtë ato çka ka pas mëna ato. Gjashtë thotë Abu Sulejman ad-Darani, wallahu akram min an yamunna ala 'abdin bi sidqin thumma yaslubuhu iyyah. Mos më dëni se Allahu xhallahu kështu të përmendë. Allah është më bujar. Sesa që dikujt më ia sinqeritetin pastaj më ia marr ato. Dikujt më ia të vërtetën, hakun, pastaj masi që ka qenë tu i zadruk më ia kap. Si amar Allahu kurrë ato. Ati që Allahu ja ka udhëzimin, vallahi nuk jam mërkur, përveç se në qofë se s'ja ban toka e zemrës, ja qëtë vetë toka e ti apëtën, ama Allahu s'ja merë apëtën. Prandaj, duhet me përmesu tokën, apo që fara mbjellër udhëzimit mbjetën në zemrët tona dhe qëtë trungë të madhë që ka frytet të shishme pasaj për jashtë apëtën. Në qofë se kjo fara udhëzimit nuk mbjetën, atër Allahu se ka marë këtë farë. Jo, po zemra njeriu të ka qenë pist, nuk ban të zbot të e mirë apëtën. Andaj njërë duhet me përmesu këtë zemrë, me regullu, me investu, që me mbjetu udhëzimi Allahu xhallahu ala në zemrën e tij. Andaj për këtë arsye thotë ky dietar, nuk ka ndodhur që ata të përjashtohen nga shërbimi që Allahu ka mundsuar, as të devijojnë për diçka tjetër pas për shkak se në zemrën e tyre ka pas mashtrim dhe nuk ka ndodhur tjetër gjë përveç se i u kthyen këtij mashtrimi. Kjo është kjo që ka ndodhur. Dhe nuk ka ndodhur tjetër përveç se ju kthyen kësaj të prishte dhe këtij devijimi, që kjo ka qenë kurrë. Për neve është çudi, ndërsa Allahu xhallahu ala për në fillim është duke shikuar se a e kanë mend që kemi dhënë fund qësoj ajo. Prandaj kjo është rëndësishme ta kuptojmë në luftën kundër iblisit që ky dietar thotë atë. Një dietar tjetër na thot një këshill tjetër që ka të bëjë me veprat e njerëzve, me veprat tona. Ky jam në ka Mikhlad ibn Husayn. Edhe ky është për selefit të parëve, të hershëm, thot ky dietar, çdo vepër, kjo përvojë e jetës së vëllazëve, përvojë e luftave shumë vjeçare, jetëve të ndryshme. Thot ky dietar, çdo urdhën, çdo vepër që Allahu e ka kërkuar për njerëzve, apo shejtani mundohet me e kundërshtu, me e rrëzu këtë urdhën me një prej dy mënyrave. Cillën do që të arrin se ka gale. Cilla është ajo? Çdo vepër që Allahu ka kërkuar për njerëzve, shejtani këshyr me e rrëzu këtë vepër, me në largu për isaj, mos me e bona këtë me njërën për dy mënyrave. Cilla është ajo? Thot, imma guluën fihi o imma të kësiren anhu. Ose duke
ja ka përsyet devotshmërisë. Allahu ka lyp dhe çdo devotshmëria, apo duke e kaluar në ekstremizëm. Atje teprum. Ose nëse s'është ky për me shku lart i lathë kjo, s'e shtyn këtë për të asaj, apo atë thotë na le qytetat. Ti 5 vakte zvyt në xhumë bolle kia. Apo nuk e ka gale, ose me qit në 50 vakte që me lodh mirë, ose me lodh në xhumë ose ka gale se në pjapon këtë njëri atë. E rëndësishme është që mos me lodh në mesataren ku Allahu xhallahu ala ka kërkuar për njerëz atë. Andaj njerëzit që nuk kanë informata, nuk kanë dije, i gjenë në njërën për këtë dy udhë, ose kanë dalë shumë, sa metë musliman për të mo, krejt që ishin pa dalë për i dinin, 2 vetë në me veç, une edhe njerëz di ku është ato. Këta i kanë qitë që shëtë ato, apo? Edhe dhe tjerë, kur rronë së botë, apo? Qka thonë, haj se ka me qka më mushë gjehnemi, heq pa mu e ty e Allah, këta janë tjerë, të latët janë këta, apo? Cëllin do të banë për vete, të partë e dytë se ka gale, veç në midis më së reja, Qëta e kem hedije për qëti njëri atë, që të ruhemi në gjdo vepër që e bojmë, gjdo fjallë që e themi, të shikojmë, e këna godit mesatarën që në të ka isë Muhammed s.a.s. Apo janë ati qka mungu e këna shtu të qka apëtër, cëllën e këna ruhë pëtër. Ose në qofë se këna shtu, ose në qofë se këna paku, cëllën dhe qoftë i shërben edhe i bën hizmet shejtanit apëtër. E vetme që nuk i bën hizmet ati, por i shërben udhës të udhët Allahu xhallahu ala vëllezër është në qofë se pik për pik i përmbami asaj që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pak shumë që kjo është ajatë. Që kjo është ajatë. Andaj ka pas njerëz që i mundu me konë më të devotshëm se pejgamberi sa. Sikur se ka ardhur hadithi në Buhari kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka shpërndarë një lloj plaçke të lufsës. Edhe njëri ka thonë, o i dërguar e Allahut, qështu që shpodan ti, qështu që për Muhammed në Elsan, qështu që të da ti, nuk përjep shëja se e ki sinqeresht, e ki në interesit i kun që pja u do njerëzve kështapëtën, personal. Pejgamberi sa më sërti sinqert, a i s'pas ka sinceritet, apo? Edhe me ngu këtë njëri, ja ka mësuj Firdausit me këtë fjallë ato. Andaj për do njerëz me ngu optan, s'ka gjennet për ta. S'ka, pak është. Firdaus më shuha pak. Përsa i ka qitë që thoni për të gjeneti atë. E kur disë për të gjeneti, dhjetë ku bjena atë. Përndaj, ta një kime satarën. Pak, shumë, largë nga që që lyp Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam atë. Kur jemi të veprat, do të thotë që thash, a i shikar minën për këtyre dyjave, thotë dikush, po a din so vepër është mërë Allah, a din so njeri është, a ka që ka të shejtana, thotë Hasan ibn Atija, një për djetarëve gjithashtu të hershëm të selefit. Hasan ibn Atija thotë, në qovë se do të tentoja, tu a përshkruj sa shumë shejatin ka, që kujdesin për vepra, që janë të mobilizuar për të devijuar bita Ademit. Atëherë thot ky njeri, po tentoja me u përshu pak juve këtë punë, çush i bjen? Thot atëherë do t'i ngjante përshkrimin një njeriu që ka hyrë në një kopsht, i cili ka shumë karkaleca, karcella, ka shumë. Kur tish me një fush, a i sheh karkalecat? Nuk i sheh se më sheh përbari. Kur e merë vesh që janë shumë, ka thonë kur të qitë shkomën njëre, si të prek shtokën, ata pejtu të këcejnë ato. Hapin e dytë kur të bëjsh, apo hapin e dytë kur të bëjsh, atëre, këcejnë ato. Dhe vallaj, kur kush nuk ka mundësi me marrë vesh, armicin e madhe, edhe sa shumë janë njerëz të interesuar, apo që mos më napo në rrugë të Allahut, së në merë është të kur, përse kur të fillesh me i qitë hapat e parë në Islamët. Që atërë merë është ku që ka të shumë për urejka në këtë dina, se pas të ditëm. A që ka të shumë shejtani, po këshirë ka mesën mu, nuk e merë është pa e bo praktikin atë. Andaj si kur të që shkomën, të të rojnë atë. Andaj ka thonë, mirë pa Allahu Gjallahu Ala, në kam shiru, apo që ne i ka bo mos me i pana, që me i sigur të.
E po dije se në çdo vepër ka insistim dhe ka tendenca të shejtanit me të qitë ose lartë ose poshtë, me të largu nga mesatarja e kërkuar nga ana Allahut Azza wa Jall. Kur besimtari këtë përvojë e din, apo atëra i kujdeset në çdo vepër, qoftë edhe më e vogla, kujdeset se apo prek këta shejtani apo s'po prek. A ka artë apo s'ka artë, a ka ndikim apo s'ka ndikim. Nuk kënë vepër hajtë veç të krym, hajtë veç të bojmë, po nga dalë. Ky kujdes të kaj në gjallë një farloj vetë logaritje të vazhdushme, e cila logaritje, si kur se ka thonë Hasan el-Basriu rahimullah, e përcjell këtë njeri në 3 fazët e vepër së ti. E përcjell para se me bo vepër, e vetë ka dalë se adi që ti të e bo vepër ka mundësi me s'me kone sinqert, se shejtani ta bjen një mendim për syfatsi. Andaj, thotë Hasan el-Basriu, para se mi fillu vepër, thotë, ka dalë, për kam përdu me thonë këtë, për kam përdu me këtë vepër, ne? Para se me thonë fjallën, thotë, qka thotë? Thotë, unë e përdu me thonë këtë fjallë, po qëfar përdu me këtë fjallë? Qëfar qëllimi ka me këtë fjallë? E gjenë vazhdimin në logaritje. Pastaj, kur të hinë në vepër, e përcjell vazhdimisht rrugën, a jam të shku hapa me taman, a jam të shku mirë, bëva kja e kom nisë mirë, po këtu jem këthy pa, kapëtër. E përcjell vetën e ti në vazhdimësi. Edhe kur të krynë vepërën, gjithmonë kujdeset, ka dalë, mos për e keq përdori këtë vepër, mos për mburën me këtë vepër, mos për e prishi këtë vepër, gjithmonë e gjenë besimtarë në kujdes. Pse? Nga sa ajo është i bindun se në çdo vepër, në çdo rast, ka shejtan të mjaftueshëm që kanë tendenca dhe insistojnë në vazhdimësi me e prish këtë vepër dhe rrëmesh nga kjo me shkëputur robën e tij nga udhëtimi drejt ka Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo është përvojë e madhe që ky njeri ka thonë, që kujdes i vazhdueshëm për këtë punë apo. Njeriu çdo sa që në këtë dunja don me bë, apo kujdeset për ta. Ushimi kur të më hongër, e këshyra i ka skaduar fati. E këshyrë çka ka, kush e ka bo, i këshyrë të sene. Pse? Se është kujtë shteta jote. Me po me konsumu mishin që i ka skaduar fati dhe që ki mundësi me u helmu, shumë keq. Wallahi, kur që nuk është helmimi për mishit prisht, apo çka është helmimi për veprës prisht. Me po mu prish vepra, apo të në qatë vepër ti me hangër, me pryja për, nuk e dim po keq ki mundësi me u helmu. A ne këshyre vepër, a i ka skaduar fati, ta shjo s'me afat, po këshyra ka sinceritet, a s'ka sinceritet, a ka sunet, a s'ka sunet, a ka bu dikush, a ka thonë dikush, a që ka bu, gjithmonë ato. Nga se në gjdo vepër, edhe pse është e vogël, ty do këtë shumë e thjeshtë dhe vogël, po në gjdo vepër ka shejtan të mjaftueshëm, që thot Hasan ibn Atije, apo po Allahu na i kam shefën, hamna nuk i shohëm, po në gjdo vepër ka të atil që janë të interesuar të na devijojnë nga rruga Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe dy përvojat e fundit që du me përfundu me të, njëra është një përvojë shumë e shkurt, por shumë domethënëse, dhe e dyta është 3 pika praktike që na vijnë nga selefi për të kuptuar këtë desin deri më tani që kena folur ato. E para është shumë e shkurt, por është shumë domethënëse. Ndërsa e dyta, thash ka të bëjë me 3 pika praktike që përmes këtyre pikave ne mund të përfitojmë realisht nga tëra ajo që kemi thënë deri më tani. Dhe me kaq i dhona fund ato. E para, thot Sulejman ibn Mihran al-Amash. Ameshi ka qenë për djetarët majtë hadithet. Madje ka qenë i njohër edhe me disa prej shakave të ti të njohëra, onë që a i për një me i ka pasë, por ka ndalë në formë të hajgareve. Ka qenë djetar i madhë, i njohër mër hadith të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ka qenë në kontakt të vazhdueshëm me djetarë të hershëm të hadithit, edhe me mësimet e sahabëve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se ka qenë transmetues i hadithit. Ande kur njëri i tillë që në vazhdimësi është me transmetime, thot, na kanë thonë të parë që shtot, mushën para minuta, kë njëri kanë sa shumë dim për ata, se veç me ta ku në kontakt. Ande une personte mund të shpalli, Sulejman ibn Mihran al-Amash, personte zëdhënësin e selefit për neve këto apë. Thu sa jo api gjenatve të para, edhe përna e kumëton neve një këshil, qka na këshenon të partë neve sonte në këtë gjamija, apë. Thot Sulejman ibn Mihran al-Amash, e kam dëgjuar Khaythaman. Khaythame ka qenë transmetues i hadithave. Wa ashabana, edhe krejt dietarët tonë i kom ngu që shtatë. Jo, të gjithë që shtu thëshin, krejt që i kom pa, i kom një që shtu thëshin. Në fjallë bajke me rëndësia, po? Të gjithë që i kom taku edhe që kanë kom dëgju për tyne, na thëshin kështu. Qka thëshin?
La tujarri'u ash-shaytana ala ahadikum. Mos e trimnoni shejtanin kundër njëri tjetrit, ta thënë. Keq në mësoj ta thënë. Sa timi bashkë edhe ngat, apo shejtani është më larg. Në momentin kur fillojnë njerëz me fut zili, përçarje, gibet, fjalë ndryshme, apo kur shejtani nin, çka unë po flas për tjetrin, fjala jam për tjetrin e trimnon shejtanin me hi atij njëri tani mu. Me rana ato. Andaj mos e trimnoni shejtanin kundër njëri tjetrit atë. Mos japni guxim atij që më na do. Mos japni guxim atij që më na deviju. Por të demonstrojmë një unitet, një bashkim kundër tij dhe kundër miqve të tij që me të vërtetë të maten me 10 herë para se ta bëjnë një hap kundër muslimanëve atë. Gjithmonë ka ndodhur. Madje në luftat më të përgjakshme që muslimanët i kanë përjetu, ka ndodhur që prej mesit muslimanëve dikush i ka josh ata jashtë me arë ka me hongër muslimanët të pësa. Nëse ta i kanë kuptuar që janë të fortë. Tatarët, kër e kanë sulmu Bagdadin, ka qenë një Ibn Jethiri, ka qenë djetarët të mëdhaj. Ibn Jethiri ka qenë djetar i madhë, që ka qenë dëshmitar i kësaj masakre, që s'ka ndodhur në historia si masakre. Në Bagdad, në kohën kur kanë i tatarët, 1 milion njerëz ju ndekë. Në atë vakt, 1 milion njerëz ju ndekë. Thot Ibn Jauzi rahimullah, përmise 600.000 ka vdek nga shpata, e të tjerët kanë vdek nga ngulfatja për helmit, nga gjenazët që s'kan pas mësi mu vërros ato. Masakrë s'kini ngu kësi masakrë, kur? Ibn Jethiri e ka një libër të historisë, kur vjen të kaptina e tatarve që vetë ka pa, thot, ja lejte ummi lem të lidni, si kun nona mos të më kishlin, ma mirë më së rakon gjallë, se me pa që ka kun pa unë apëta. Të merë, pe ka kërkja, kush e thiri atë njeri, pe i largë atje, pe mira kilometrave, Gjingis Khan në të tjerë, pe i Mongolisë, Kinës atje, me ardhë ka të musliman. Kush i ka josh, kush i ka unë hadin e se mirë është, kush i ka trimnu ata. Një spion i mrenshëm, Ibn Alqami, ka qenë për shijave, rafidhave, që ata që gjithë muslimanët e kanë pa shërën apësa. Gjithë që ata i kanë sjellë armejsh të Allahu Gjelle Ula me hongër musliman. Gjithë. Andaj ju ka thonë, tatarët kanë qenë të orientuar dikun tjetër, ka krishterët kanë dash me shkua, s'kanë qenë të synë ka musliman. Ky ju ka shkulletër, ju ka thonë, mos shkëm në tonë, pa esë një ka, a din sa pasunia o këto, a din sa kështot, këta në të ligë me zveti, në kërshin me zveti. Hajde ka se i mund kalajave, e ka ndru drejtimin tatarët, prej përendimit, jënë këty ka lindja, ka ndodhë masakra të. Mos e trimnani i shejtanin kundër njëri tjetrit të vërë. Kjo është porosia e Sulejmani ibn Mihran al-Amash, e përcjellur për të gjithë ulemave që e ka marrë dija. E kjo është shumë rëndësi. Apo që mos ta trimnojmë tjetrin në shpartallan që të merr vesh se sa dopt jemi ata. Dhe porosia e fundit që du me cek është porosia e një pëjdjetarëve tjetër të njëri cili nga përvoja ati dhe nga njohuria ati që ka për këtë konflikt dhe për këtë betej, thot se mund të paramendojmë se iblisit të të kështu. Nëse e ka një iblisit, po iblisit të të kështu, në kuptim të përvojës e ti, qëka thot iblisit? Ne në të folë për konfliktin, apo? E në të folë që mos të mposhtëmi para ti, e në të folë që na të mujmë atë, ju a i neve, e në të folë që ne ti bëjmë të pavleshme dhe ti rënojmë planet e ti, e ju a i të bënë me neve këtë. Për që në të folë? Andaj, rezume e tërë kësaj, përmbyllë e tërë kësaj, mund të jetë në këtë shirë të fundit. Kjo është rezumeja e rezumesë. Apo se sonë të këtë rezume e përmbyllja, për kjo e fundin mund të trajtohet si përmbyllja e përmbylljeve. Thot, një nga djetarët, e ka në Ebu Sinan, kale iblis, ka thonë iblisi. E s'ka thonë, se ka një kë, po për përvojeve thash, për mësimeve që i ka pa se që tua i ka maraka.
Ka thonë, në qoftë se arri të gbita Ademit këto 3 gjëra, atëherë bëj me ta çka duhet. Në qoftë se arri të gbita Ademit 3 gjëra, apo njërën për tyne, atëherë bëj me ta çka duhet. Sa të këto 3 gjëra? Thotë ky dietar apo. Gjëja e parë është idha nesiya dhunuba. Në qoftë se një arrijune, në qoftë se arri une ta bi një njeri deri në atë shkallë mi harru gjunohet e veta, atëra baja gjerahat jo mune me ta. Jeni kur mirë me gjunohet e veta, sikur se ka thonë një pediatër e tjerë, ka thonë, a dini qka e mbyt shejtanin mas shumëti? Në thonë, në mësum la ilaha illallah, apo? Mi po ka hala tjera që e mysin. Ka thonë, preokupimi i besimtarit për përfundimin e mirë. Gjithën gale, a ka mundësi me dekë që është duhet, me sinceritet në vepër. Kjo gale ti e vazhdushme, apo? Dhe këmbo të gjinoha, a mi falë Allahu Gjellewala, qka bëj me dorë me to, me bëlloj me përmen, gale ti e vazhdushme, apo? E bëndiri me konë më lërë shëtoni. Harrimi i gjinoheve, sikur se ka thonë pejgamberi s.a.s. Munafiku edhe hipokriti, dyftyrsi, i trajton gjinohet e tina si një mizë, që me një lëvizje dorës kejt e rahatën atë. Njerë që shto e bëjë, stakfirullah dhe kryet. Apo? Që kjo është jarani i shejtanit apo. Andaj idhanesi e dhunube. Në qofë se arri me harru gjunahet, kur e harron gjunahet njeri, apo? Tani thot, pjanisim të fillimit, apo? Edhe një 10 dje gjunahet, ato së njehen. Këqë këtu e në sefte që për i bëja pëtë. E dyta, i dhe stek thëra amele. Kur i do këse shumë këmbo për këtë dinën e. Sa i badetin une e këmbo, veç Allah e din me pagu këtë punë. Që është të me bojë pru insoni, thëtë shetani, thëtë, marë për ti që ka duha pëtë. Me arru gjinohat, si shë gjinohat, qka shë? Shë para veti veç lule. Shë namazin, agjerimin, tani duket edhe gjeniti pak, thot, diçka tjetër se me këto punën e. Edhe treta, wa idha u'jiba bi ra'yihi, kur veç ati duket që mire ka, kush mi kitok se ka mirë, veç aj, sarë të letaj mire ka. Qëtë të rria, thot, iblisi me bo, me mujt, njerëzë me umar, bëj me ta qka dua. Dhe merin të logariti këtu, e shafë. Ati që arën gjënohet, shumë let ja bën gjuna, po dikur që i kontrolon gjunat, sikur se ka hadith Ibn Mesudit, apo ai që i kontrolon gjunat, sikur se kodra mi kokë, dhe kujton çdo moment ka mundësi me i ra, a ja ban me qit edhe i guri mi qatë kodrë mi ashem mi krya, jo thot që ta në umë me vrasë, e se qit edhe një për mi aftë, tutët, po me bëmi pasi miza, atër ati si do këtë praja aftë, me bëmi u do që kem të bone, kur është të bone, a shton punë mira. Nuk shtanë se që to e në tepër i bilapëtën. I qa ka tjerë, mësu krasan me ata përjashtë, këna përmene 100 herë, mësu krasan me ta, krasan me ata që e të e lipë, që ata që e ka lipë dikë të tjerë, ata që e më përjashtë, s'pe lipën edhe që e artë këtë me lipë, apëtën. Ne mësu shtuj me ta. Ti mësu shtuj me ta. Ti shtuj me ata që jenë të disiplinës tone, me qatë sparë që për mirë është ti, që ata që në me qatë sparë, me qëta shtuju. Andaj, ti apo lyp gjennetin, apo, po me qëta që i kanë lyp gjennet, me qëta është ty i hapëtën, e tani këqyra e të bu shumë e të bu pak hapëtën, që atër këqyra hapëtën. Andaj, shejtani me mujë qëta me të harru, e shkon shumë e lumë të rëpëtën. Edhe, kur njeri të knaqit me ato që ka din veç vetë, këja përnën këshila mu, a përnën mi thonë një kush që së shdarë kështu përle, a ti për më kalëza mua? Së përnën këshila mu. A da njëri kur t'ja mbyll vetës dytë të ubës, se s'duke që po bën gjinoha, dhe kur t'ja mbyll vetës dytë e punët mira, se duke që ka po bëll, edhe ja mbyll vetës dytë e këshillës për i tjerve, është i mbyllën ka këto 3 anë. Atër kush jetë këllaj me ka për mrena? Shejtani. Mbyllja vetës derën e të ubës, që s'kam në ujë, pëse me bojë istikfarna, të ubë s'ke nga bosan, me jam shirë vetës dyrte punëve të mira, balë, që to me më pagu Zoti sa të dush është ato. Sa të dush është ato. Këtë dire më shirë.
Edhe derën e këshillës dikush më thonë që se ki mirë. Edhe këtë derë mëshirë e bllokon veten në këtë piramidë. Atëherë veç faraoni në ka jaran më 37 që ata janë mëshirë në tresh atë. Pe imran të kap shejtani edhe e çon ku don ata. Andaj ka thonë shejtani njërin për këtyre trijave apo të trijat edhe më mirë i shkon, apo me bova kia me arrit me e pru njërën dhe që të shkallë me këto trija, atër marë për ti qëfar unë duat. Ndaq që shejtanët me janë mbyll ti dyrt, e ju aj me të mbyll ty, qëllja vetës derën e varfris dhe nevojës për Allahun që e ki gjithë mona pëtë. Dhe paramendoje se ato qëfar për t'jep Zoti, është turp ato qëfar për qënë të aj. Dhe ndije vetën gjithë mund të nevojshëm për këshillet e tjerve dhe për mësimit e tjerve. Me këto i shpartalon të gjitha sulmet e shejtanit kundër të jepta. Kjo është rezumia për rrugët e tyre. Dhe kjo është mendoj përmbyllja më e mirë e mundshme praktike për tërë atë që kemi folë deri më tani. Elusi Allahun e madhnuar që të na ruan nga kurthat e shejtanit, e të na ruan nga gjitha metodat dhe mjetet që ai përdor kundër neve. Elusi Allahun e madh që të na bën nga ushtarët e denj, të fuqishëm, stabil, të qëndrueshëm në rrugën e luftave të vazhdueshme kundër armikut të Allahut Azza wa Jall. Dhe që dalje nga kjo botë dhe dalje e një triumfi dhe një ngallënimi mbi këtë betejë, mbi këto lufta të vazhdueshme, dhe të takojmë Allahun xhallahu ala faqebar. Dhe këto këshilla të parëve tanë të jenë me të vërtet udhëzues dhe ndriçues i joni në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Me kaq po i dho fund për sonte dhe me kët edhe po e përmbyllëm këtë cikël të ligjëratave për shejtanin. Elusim Allahun xhallahu ala të na i falë mëkatet tona, na i ketë pranuar këto që kemi thënë, të i bën të dobishme. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.